Vlorandezi në prëmjën e së dielës, dritat e festave të fundvitit. Pema tradicionale është vendosur në zonën e Lungomares, ndërsa dekori shumë ngjyrësh i dha gjallëri qytetit bregdetar. 3, 2, 1, 0! Kryebashkiaku Dritan Leli ndezi dritat bashkë me një grup fëmijësh, ndërsa uroi për festat e gëzuara. Më shumë paqe, më shumë dashuri, më shumë vlerësim për njëri tjetrin, më shumë për të moshuarit, për gjyshrit, për të gëzuar të gjithë së bashku, ashtu siç Vlora e meriton. Ceremonia u shoqërua me një koncert festiv. Siç është bërë traditë edhe këtë vit në qytetin bregdetar u çel pista e patinazhit, ndërsa e gjithë dekori është realizuar nga nxënësit e shkollës industriale. Atmosfera festive ka nisur të ndjehet në të gjitha qytetet, por dritat e festës i ka dhënë një dimension krejtësisht tjetër qytetit të Korçës, që synon të kthehet në një destinacion në mbrëmjet e fundvitit.